चार शिरों के ओह मोरे निर्दो बोया माना मन आत्मरेशी ओह मोरे ग्रह पे योने Andiamo là, così! Andiamo, Maiko! Andiamo là, mia, se sei a sciogli punta! Andiamo, Maiko, ciao! Oh, tu la perdete, te! Andiamo, fuori! Ma come i pugni, ti aspetti! Andiamo, in mano! Fuori, ma ci sto! Andiamo, in mano, ti! Andiamo, ma ci sto, andiamo! Fred, come stai, Maria? Buona! Fred! Ah, fuori! Dai che puzza. Ah, papà. Qua mi sei vicino là. Tu puoi stare, Maiko? Ah, tu puoi stare. Mamma. Io me ne sia pure un pentino al balcone. Ci tu vai? Poi me ne sia tu, ci tu, se vuoi. No. Così. Così sto un pezzo di tuo. Io vorrei visto un balcone. Pa qua eri mai posto le cose più bella tra sto knoce. Ma neanche se non che congate. Ci ha mi rendite puna, Maiko? Ah, così. Vedi? Te? Ti dice sabbia che mi cucina sto. Povere dai, sì, cane. Ma caso vuoi te scatete? Po? A chi posso se non pimene, eh? Io mi rifo ancora a su più neve, a sta più neve con questi che tu hai... Chi è mio, dai cose di galante che ha i pinocchi? Ja, corso, come dico il canestro, già sto in furlai. Ah, come posso mettere con te? Jeff, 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 hai ho te per te? A chi posso non pitiè per te, dai cose? Io mi rifo far... Ciao. Allora come sa che ho te nel mar, ma chi vede, sai? Io mi rifo far a libarli in te, fai, mi rifo che... Ma così? Hai te? Ci sono cose che smette per i soldi, ne posso amar Allahi. Po? Nik zime kom shpi, djallin për fejoj të e të qëtë me gazimin. Hadë me hajle me gzim me rekh. Hadë me nëjës me te, goja të ljumët. Po? E thërku të fejojt, pa ta që e mash të shpi të ti me për fejesën. Ku të unë këtoa? Po? Ani të e mërë mësitin e një dy tre shokë e rim të, pim kaj cigare. Ka i gjyre pima, di kësi shirëm gjyrave. A, falim në e shumë, ja, ja, si e kam mërë vështi. Ka? A li shkab una. Hajde. Se pësi ti vjen shpi të une, ti shpi në kam ti e ti e? Po ja, e di me re, i ta mërë puna, hi hi, ti e ka puna la ide. Pa i me njësë të pësi ti e shkona ti e li pësi kene, vjen pësi ti të nërë atë të ja pojmë natë u shpi, hej ditë, natë u ka gra, i kom mesa, i kom bia, i kom kret, atë të une pojmë kret, pa në pramje, se vallaj tash edhe mu hapë fort, pishe vetë krizë, që shë krizë dhe kërë krizë të nga. Imre tash i po krizë të nga. Vallaj nuk të përdo me qitë lartë. Qashtë, qashtë. Kë shi. Hajde. Pa ta që një 30 vetë burra, hajde, hajde, po bëkan 14. Po? E shtë në salon të ti. Një një kata? Pa salon një se e kitë mirë, salon. Pa shatë zotën, këmë të apoj reklamë të mirë, se që këna me qëru. E me shumë zvizër, krejt djetë, krejt zvizër kanë me ta pa saloni, reklam, mirë dhe për... Ani, a përdo këna sponsorë në salon të arinë? Aaj, ka sponsorë! Sponsorë? Ja, ma, ti sponsorë, sponsorë, vetë! Pa, kësha pjesën e zotë e emë në Allahit. Po? Unë e birëve ti blej vetë. Po? Mera ki e blej vetë. E, po bëjt atmosferë? Allah, i lëshë e mërmën e marë burë. Ha, mërej. Së pëtia me marë të shteka sigarë më sen pak. Në pakjen, pak, pak. Po, për marrë një pes. Një mi cigare me dhe salonat i mbranda të una? Po, që në ku qi, pa, e kam edhe të vetë, atë dosës. Në unë një kosh, atë nuk vjen të me cigare. Po, të kuptoj, janë, janë. Një vesh me hajde me këzemi i shala tra shigore, që ti veqe pas ke qitë taminin ka mi anboj. Për marrë një të treshim që bo, pa, fa, shasha. Po, mire, e që bo, pa, po, mire. A ku është bërshoj që ajote që ti më putru më nëjtë? Shoj që e ti pregatit, ha? A, po. Po, mëre që shiojtë, a i mëre kështë, se është kur farë problemi. A i, kështë, kur farë problemi, se mëre... Jo, mëre, qërë, i, ha, ne më në matë problema, qërë, ka... Qërëti, për jonë. Hajde. Shërë mërmenja, atë njatë, muzikë më marë. Ma i përnë në struja bre, kërkas për kohas, për kohes. Ja, një ka një dë shokë shak jeshë në li, ja ta pa kërkat hesh. A, kësine, po, e po ti ka mu po atmosfera ty, e. Ka shtu i mësë më të koritë, se më të ashtë, për i mësë më shiti i kërgjohë. Shata marmenja,
την κοσεχή μου nuk ma përjeshjeve nejt jahva nejt ullëshishet ka të prurë. Po më rekom i koha ba të ndegull, në lastik të rëmë dhe tim, ne, veç i këputrat, e doli spesat, pap. E si të spesat dhe të jahva. Po më rekom nuk ka problem. Me shka mune që... Jo, ka të shia i hojt? A shë po më rekom. Rasoj ish, ha? Sa të mërmedhe ku shi jahva hile? Shka... A këna më kënaos? Qysh? Këna më daldis për krejtë të venë, këna më kallë bre. Pasha për e ti për sëmë zotë, heee! Për doke që për shrati të uksi, ani që shkëtojnë atë atë atë. Ata kënojnë kërë, po t'ja dojnë më shakije se të ti, që pasha zotën. Pasha më kallë, këve këtu krejtë, për të me më shirë. Ka për shirë në jetë zoni. Ani pra, unë e pëshona këshi, të më po Allah dhe fanë më lërës për tjene. Ja, ma nuk o kërgjo, po pra që të të investit e imana, he? Po shirës, po ma që të shirës, ja. Pes pak, atin, edhe, bëndaj, përgjëm që të dimas. A, jes mas në iti, që të më ki mua. O, kërkua një e këshin e mija, ta zbarë styrën. Ma më të lesh. Kjene ku i ki, shtu? Deshe në herë? Jiu, shmake rrëje, bra!